Në një kohë që Bullgaria ndodhet nën presion nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara për zbardhjen e vrasjes brutale të gazetares investigative Victoria Marinova, policia ka vënë në pranga dy të dyshuar. Të martën u arrestua një shtetas rumun me pasaport moldave, identiteti i të cilit nuk është bërë i ditur, por ai është lënë i lirë pas marrjes në pyetje. Ndërsa këtë të mërkurë, autoritetet gjermane kanë vënë në pranga të dyshuarin e dytë me kërkesë të policisë bullgare. Ministri i Brendshëm Mladen Marinov tha për mediat se ata kanë prova të mjaftueshme që e lidhin këtë person me skenën e krimit. I arrestuari është identifikuar me emrin Severin Kasimirov, 21 vjeç. Në këtë fazë ne nuk besojmë se vrasja është e lidhur me punën e Marinovës, por ne po vazhdojmë deri në zbardhjen e plotë ngjarjes dhe provat që kemi në këtë fazë na bëjnë të besojmë se ka qenë një sulm spontan abuzimi seksual ndaj viktimës. Edhe kryeprokurori i vendit Sotir Tatarov tha për mediat se nuk beson se vrasja ka ndodhur për shkak të profesionit të gazetares. Trupi i pajet i gazetares 30 vjeçare Marinova u gjet pak ditë më parë në një park në qytetin Verior Rus. Sulmi ka tronditur jo vetëm vendin, por edhe ndërkombëtarët, për shkak se gazetaria kishte publikuar së fundmi një hetim që lidhej me abuzimin e fondeve të Bashkimit Evropian. Victoria Marinova është gazetaria e tretë që vritet në Europë në 12 muajt e fundit, pas Jan Kuciak në Slovaki në muajin shkurt dhe Dafne Karuna Galicia në Malt në tetor të vitit 2017.